Dhe ju përshëndesim nga kënd 2 negativit bashkë me zonjën Vjollca. Mirëmëngjes, zonjë Vjollca. Ju përshëndesim të gjithëve që na ndiqni, mirë se erdhët në emisionin tonë. Sot do të gatuajmë një tavë me brokoli dhe me lule lakër. Kryesisht lule lakër. Është shumë e shijshme, do të përgatisim një masë pothuajse si bechamel, por me ca ndryshime të vogla. Dhe shumë e shishme. Dhe shumë e shishme dhe për të fshehur brokolin, kur ne nuk na i konsumojnë fëmijët. Ta bëjmë si në tipin e një pasticheje. Na duhen 2 lugë gjalp, 1 gjethe dafine, 2 thelpi hudra, 2 lugë miell, 600 gram, më falni, mililitra, qumësht. Sa më pak yndyrë të ketë qumshi, mund si 0.5%. Kemi 500 gram brokoli, të cilin unë e kam vendosur vetëm 3 minuta në ujë të valuar, në rast të kundërt nëse do të kisha shumë kohë, do të azija së bashku me brokolin. Kemi 1 kg lule lakër, kemi 75 gram, sa të doni ju mund të hidhni, djath pice, mirë është të keni djath cheddar, është një djath si kuq që grihet, edhe ai shkrin, por në mungesë këtë. Kemi krip piper të zi, armoskat, kemi 1 lugë gjele, më falni, çaj trums, kemi 2 lugë gjele bajame feta, dhe buk, të cilën unë e kisha të freskët, po e thava temperaturën 80 gradë në furë, dhe bëra krokante. Këtë buk do t'a vendos tek mikseri miellit, më falni, i qepës. Po tani, kjo do jetë si peksi madhe, apo jo? E si peksi madhe, po peksi madhe që kisha unë, kishte ngjyrë pak më të errët, kështu që më duhej pak si më e bardhë. Këtu e vendosim egrim. Dhe kjo është pjesa që ne do bëjmë granitimin. Si për djathi, egrim njerë bukën, edhe pak. Dhe tani këtu, tek buka e grirë, që të heqim për bërësit, do të hedhim komplet bajamet, do të hedhim pak krip, pak piper të zi, dhe pak vaj ulliri, dhe do të japim dhe një të grirë tjetër. Në ndimo të një të këtu tani, ja? Vazhdo. Dhe kemi gati atë për në fund. Këtu do të fillojmë. Hapi parë është që ne do të përgatisim bechamelin. Gjatë ditam. Edhe pak. Edhe pak. Dhe kjo është pjesa e yndyrës që ne do të përdorim. Do të hedhim tek gjalpi një gjethe dafine, për t'i dhënë një aromë. Ja, të shkri. Do të hedhim hudrat të prera në feta, për arsye se do të kaloj në blender së bashku me brokolin. Ja, kështu. Hedhim dhe hudrat, aromatizojmë yndyrën dhe më pas vazhdojmë. Do të kalojmë brokolin në blender? Po, së bashku me do të largojmë gjethen e dafinës, kur të kalojmë brokoli në blender, por do të kryojmë një si bechamel. Por bechamelin e nuk e bëjmë me hudra, në rastet të tjera, nuk e bëjmë me gjethen e dafine. Kështu që janë përbërës një gjethen e dafinës, tani në një moment, pak më vonë, do të largojmë. Hedhë mjellin, ma e për një lugë që ta konkretizojmë, ta shohin ambisat. Ja, një, 2, edhe pak fara. 2 gjusë paka shumë. Lugën mos në heqë, në i lërë prapa ty. Ta ne e heqim këtë gjethën e dafinës. Dhe ka urdisim për 1 minut mjelin duke shtuar gradualisht qumësht. Tani të dojmë e përzim me një tel, për lutem një kishë. Të shmangur kokrizat. Ma pas kam hequr telin që këtej. Falem deri. Pak nga pak, në? Dhe të përdorim arë muskat, sot? Pa tjetër. Ma bën gati një kjarën muskat. Ja, dhe qumshtin.
tripën, piperin e zi. Këto janë ato copëzat e hudrës, se këtu duhet jetë një mas kremoze. E cila vjen gradualisht duke u trazuar dhe duke e lënë në temperaturë, jo shumë të lartë. Dihet tashmë kur përgatisim beshamelin, por çun ka shumë e veçantë në fakt. Me dafin dhe me hudhër nuk e kemi përgatitur ndonjëherë beshamelin. Deri ku ishim tek yndyra e ka nxjerr masën e duhur dafina, sa për të bënë një aromë. Është një recetë shumë e këndshme dhe mund të jetë në mund të konsumohet patjetër kështu siç është, por mund të përdoret edhe si një pjesë për nëse keni një biftek, nëse keni një filet pule, një cop nga edhe shkojnë në familje me njëra tjetrën. Dhe mund konsumohet kështu. Po, pun para prak është bër 3 minutësh i zjerjes së brokolit dhe të lulelakrës në ujë të ndëruar, ëh. Mund të mos ishte e zjer, un mund ta vendosja brokolin këtu, mjafton që ta kisha pastruar, ta kisha lar dhe mund ta vendosja ashtu të freskët siç ishte. Por do duhet të prisja një çik 5 minuta për 6 minuta për të zbutur, sa për të zbutur. Tani masa shikoj, fillon rëndohet ora, bëhet pak më e plotë, edhe pak. Pra, beshameli vetëm për të përgatitur, se gjithçka është në vendin e vet për të ushtruar në tavë dhe doja të bëja një përmbledhje të gjithë përbërësve të tavës ku kemi kombinuar edhe lulelakrën edhe brokolin bashkë me djathin. Por e nisim me përbërësit e beshamelit, 2 thelpin hudhër, 50 gram gjalp, 1 gjethe dafine, 50 gram miell, 600 ml qumësht. Deri këtu jemi tek përbërësit e beshamelit. 500 gram brokoli mëtej, 75 gram djathpice, 1 kg lule lakër, 1 fet buk, 1 lukë kafe e trumës, 25 gram bajame feta, vaj ulliri, kryp, piper i zi. Bëm një përmbledhje të përbërësve të tavës, ndërkohë vazhdojmë të përgatisim beshamelin, që do të na duhet sigurisht pasi të vendosim të shtrojmë përbërësit në tavë. Shumë bukur tani, do të hedhim dhe brokolin këtu. Tek beshameli, po. Ti japim të filloj të fluskoj pak njëherë. Po. Tani me hedhjen e brokolit këtu fillon ndryshon komplet edhe receta që deri tani kanë përgatitur anvisat, kur bëjnë tavë me brokoli apo. Bravo. Këtu fillon ndryshimi i këtu fillon ndryshimi se beshamelin në këtë rast e kemi me hudhra, përveç se miellit dhe gjalpin. Kemi dafinën që e larguam, kemi 2 thelpi hudhra të prera në feta. Tani, me njëherë, fluskon një qikë, ja filloj pak fare këtu, në qëndër. E vendos edhe brokolin dhe jap një val beshamelit së bashku me brokolin. Në rastin konkret, unë do ta lë jo më shumë se 2 minuta. Po, nëse ti e frullaton gjithën tani ato, del dhe një supë mirë më vete. E supë pak me bomba kalorike, supa se ka më tepër miell edhe gjalp. Sigurisht, nëse minimizojmë ato pjesët e tjera, miellin, del një supë shumë e mirë. Ja, shiko, beshameli tani u trash, prandaj kam dhe këtë qumshin këtu, që nëse do të trashet shumë, atëherë gjatë kohës që ne do ta kalojmë në blender së bashku me brokolin, atëherë ne e hollojmë një çik me qumësh. Nuk duhet shumë e plot. Pra filloj të zjeje. Tani hedhim brokolin. E lëm që të zjejë së bashku me brokolin, po patjetër. Bashkë me brokolin, hedhim pak kryp. Nëse dikush ka ju do ta zjej brokolin, mos haroj asnjëherë, nga momenti që e zjen 3 minuta ta vendosim në ujë me akull. Që të ruaj ngjyrën, të ndaloj procesi zjerjes edhe mbrojtje. Unë deri tani në këtë moment e kam shumë i po utrash, se është masa e duhur. Mjafton një gotë qumësh dhe një lugë miell, është mjaftueshëm. Këtu kanë 100 ml që unë e kam lënë më tepër. Hedhim armuskat, hedhim piper të zi. Trumzën e hodhëm? Jo, trumzën e qikë më bërë. Okej. Trumzën e bashkojmë së bashku me pjesën e bukës së thatë. Ah, okej, u ta hedhim këtu pra. Ku hodhëm edhe bajamet në feta, ja, hedhim bukën e thatë, pak fare liri, kripi për të zi. Dhe jemi okej, deri tani. Të gjithë këtë mas, do të kalojmë në blender, ja, të valoj qik, së bashku me
brokoli. E lëm pak dhe... të maratë, do të thënë duhet pak kohë për të bërë një shkëputje të shkurtër. Pak publicitet, do të rikthehemi me vazhdimin e recetës, mos u largoni. Kjo valoj, unë e kaloj në blender tani. Pa. Dhe sa po e kemi kaluar në një grirëse elektrike gjithë masën e përgatitur, pra të bechamelit së bashku me brokolin, tani është momenti të hedhim. Hedhim këtu dhe një lukë djath. Djath që shkrim. Po, gjysmë. Pak. E trazojmë dhe pjesën e djathit. Dhe në dhe... kuftua një masë homogjene tani. Përfundoj pjesa e bechamelit. Tani, lyejmë një tavë me gjalp. Me, unë e kam lyer me vaj, dhe hedhim këtu, komplet, gjithë sasinë e lulelakrës. Lulelakrës, po. Vendosim mbi lulelakër, bechamelin me brokoli, me hudhra. Po, dhe me pak dalfin, dhe mori dhe këtë ngjyrën, në total ngjyrën jeshile të brokoli, duhet të teksojmë që... Brokoli dhe lulelakra janë perime shumë të shëndetshme. Duke u ndalur te brokoli, kemi folur disa herë, kemi treguar anvisave se çfarë përfton organizmin nëse konsumojmë brokoli, është mbreti i perimeve të gjelbërta. Dhe duhet ta konsumojmë shpesh, janë format tilla, qoftë të zierë në sallat, ka një sasi të madhe vitamine C. Madje personat që duan të marrin sasi vitamine dhe që nuk i hajnë frutat për shembull, mund të konsumojnë shumë mirë brokoli, një filxhan me brokoli të grirë. Na bën shumë mirë për luftimin e shumë sëmundjeve, është antioksidante. Nuk ka shumë mrekulli që bën brokoli. Edhe në sallata të lulet e vogla mund të konsumojnë edhe të freskëta, ashtu siç janë. Tani këtu ku ne përzjem bukën e thatë, thash mirë është të jetë e thatë në shtëpi, s'është tharë, mund të thani në temperaturën 80 gradë, 100 gradë, kemi pak vaj ulliri, kemi dhe bajame feta, dy lukë. Që i grim të gjitha. Këtu do të hedhim dhe pak trumës, i trazojmë të gjitha së bashku, dhe hedhim si për fare, për të shënë një granitim, jo vetëm granitim, po jep dhe shije, e bën pjesën si për krokante dhe brënda është e butë. I jep dhe aromë, se bajamet kur piqen, e dini vetë ju se çfarë aromë shpërthen. Ja. E hedhim të gjithë të masë si për. Dhe tava përfundoi këtu. Tani, na duhet që 50 minuta, kjo tavë duhet të rinë temperaturën 180 gradë në furë, derisa ju e shikoni që mund të vendosni një thik dhe ajo thika të mos lyhet, të mos ngjiti me përbërësit e brëndshëm. Një tavë që i ka të gjitha vlerat kalorit që na duhen, na ngop, na pëlqen, na shijon. Me perimet e sinës, këto janë perimet që janë në treg. Kështu që ne do gjej mënyrë dhe alternativa nga më të ndryshmet që të gjej mënyrën që t'i konsumojmë. Po. Më pëlqeu shumë si recetë. Të shohim. Mbes ta shpresë që të të pëlqejë dhe kur ta shijosh. E marr me mend çfarë shije, duke patur parasysh radhën e punës, përbërësit që janë këtu, dhe për të dhënë këtë mesazhin e rëndësishëm që ti konsumojmë këto perime. Dhe është më e lehtë sesa kemi bërë tava të tjera, ku mund siç mund të kemi një risotto, një pizzë me katër djathra, mund të bëhet edhe një tavë me brokoli dhe me katër djathrat. Por sigurisht kostoja është edhe e lartë, se me thënë të drejtën, nga këto ngrirjet që psuam para pak kohësh, është që rritur, rritur çmimi i brokolit, edhe i lulelakës. Kështu që po thuaj se... Me gjitha të përdorë më pak në sasi brokoli, 1 kg lulelakë, kështu që mjaftueshëm ishte sasia brokolit për ta konsumuar në familje. Tani vazhdojmë tek perimet e sinës, kungulli verdh, është një kungull që ne zakonisht e përdorim në dimër dhe gjindet në këto moment në treg. Atëherë do të bëjmë një pilaf a la shqiptarçe, deri ke pilafi, të shuar me pak verë të bardhë dhe me një çik lëkurë limoni, me shumë 50 gram djath gorgonzola dhe radicchio. Ajo salata e kuqe e kam në frigorifer, por nuk e nxorra që mos. Në pjesën tjetër, ti në zotë përfundojmë. Po, në pjesën tjetër. Unë tani vetëm do të kaurdis këtu
qepën. Dy qepujka të vogla, qep të vogla, kam grirë këtu dhe hudhrën. Të dyja këto së bashku, do t'i ka urdis për 2-3 minuta, do t'ka urdis dhe orizin, do t'i shuaj me verë dhe këtu kam 450-500 ml lëng pule. Lëng pule. Koncentrat pule. Kjo është puna që do të bëjmë, pastaj gjithë gjërat e tjera, ne i realizojmë në pjesën tjetër. Tani është e nevojshme që të bëj një përmbledhje të menusë, meqense do ta fshijmë dhe do të shënojmë përbërës tek kësaj recete, po këtë procedurë ta realizojmë gjatë pushimit. Pra tavë me lulelakër realizuam në pjesën e parë, kjo është receta, shënohini përbërësit. Tavë me lulelakër, brokoli dhe djath. 2 thelpinj hudhër për të realizuar beshamelin, që ishte shumë i rëndësishëm, që ishte ndryshe. 50 gram gjalp, një gjethe dafine, 50 gram miell, 600 ml qumësht, të gjithë të përbërës janë për të realizuar beshamelin. Aty do të hedhim më pas edhe 500 gram brokoli, me një grirëse elektrike kemi kthyer të gjithon në një masë homogjene, ku shtuam edhe 75 gram djath pice. Më pas, 1 kg lulelakër të zier 3 minuta, shtruam në tavë, një fet buk, një lukafe e trumë, 25 gram bajame feta, vajulliri, krip, piper i zi, gjithë masa e grirë dhe kjo për të granituar pjesën e sipërme të komplet tavës. Pra shtruam lulelakën, shtruam masën që përgatitëm me brokolin dhe më pas të masën e granitimit. Zonja Vjoza ka kaluar më një herë tek receta e dytë, të cilën do t'ua shpjegojmë nga e para në pjesën pas publicitetit dhe pas fleshit informativ. Mos u largoni. Dhe jemi në pjesën e dytë të këndit të gatimit. Mirëseerdhë të gjithë, do të tregojmë më një herë se çfarë do të gatuajmë në këtë pjesë, megjithse pranvisat që kanë qenë të vëmendshme gjatë pjesës së parë, ju shpjeguam që do të gatuajmë një pilaf me kungull, kungull dimri dhe radikjo. Radikjo. Tani, çfarë kemi bër? Vendosëm një luk gjan. Ka urdisëm qepën dhe hudhrën. 2 qepë të vogla. E ka urdisëm, pastaj më 3-4 minuta. Hedhim orizin, e bëjmë orizin duke ka urdisur gradualisht deri sa fillon të bëhet transparente. Ndahen kokrat nga kokrat, ha? E shuaj me verë dhe lëmë deri sa të avulloj komplet alkoholi i verës. Shtuam lëngun e pulës dhe tani e lëmë që të zjej në temperaturë 9 mesatare. Në një tigan tjetër, kam shkrirë një luk gjalp. Do të hedhë këtu dhe pak fare vaj dhe me njëherë pajlën vaj në të më digjet kungujt. Do ka urdisim kungujt dhe do t'i skuqim pak. Sa të fillojnë të marim pak vaj, i vendosim kapakun dhe i lëmë që të zbutën me kapak jo në temperaturë shumë të lartë, se nuk duam që dhe kungujt të na bëjnë në ngjyrë të kaftë. Grim këtu, më varet se sa e madhe, nëse është një radikjo e vogël, gjysmën mjafton. I heqim këto pjesët e bardha të forta, po, që nuk shkojnë dhe me pjesën tjetër. Dhe i presim në shirita. E heqim dhe këtë pjesën këtu. Po, radikën do t'a gatuar dhe një vjëtë, apo t'a edhësh në fund fare? Në momentin e fundit, mund t'a vendosim edhe pa e gatuar fare, për arsye se është në tamam, ma dhe kur e hedhim që e lëmë shumë, dekolorohet, nuk e ruan do të ngjyrën vishni. Po, për një minut, mjafton, mund të prishet fare pak, do duket edhe pjesa e kuqe. Kemi larë mirë një limon, në basi do të përdorim vetëm lëkurën e limonit. Të merem unë me lëkurën. Në momentin e fundit farë, jo, e bëjmë direkt, nuk ka problem. Këtu kemi në qik armoskat, pak krip, që do të hedhim tek kungulli. Pak fare krip, 5 minuta, mjafton koha, pak fare armoskat, e grim dhe një qik tjetër, ja këtu direkt. Da i zbutet me njëherë kungulli në pak avull apo temperaturë mesatare? Kylloj kungulli nuk do shumë që të gatuhet, pak piper të zi, dhe është një pilaf ndryshe nga herët e tjera, por që kungulli bashkë me djathin gorgonzola, ju e dini që djathin gorgonzola është qik i kripur, kështu që do të kemi shumë kujdes, kemi përdorur dhe
edhe koncentratin e pulës, ja. Në këtë moment, është momenti ku unë do të hedh tek orizi, djathin gorgonzola. Na i do të shkrijet. E lërë që të shkrijet. I jep një, jo vetëm shije, po jep dhe një aromë shumë të këndshme. Në pjesën kur orizi është gati pak i lëngshëm, tani... Të dyja paralelisht, pra, të cilat bashkojnë besoj. Në fund e dy përbëra s'kanë betë, vetëm radicchio dhe lëkura e limonit. E pastruar mirë, që zonja Vjosa tha do ta hedh në fund. I kujtojmë ambisave që kemi përgatitur në pjesën e parë, edhe një recetë tjetër krejtë të re, siç është tava me lulilakër dhe me brokoli. Nuk do të hedh shumë ndyrë, se ka ndyrë mjaftueshme. Po, ka pjesa e orizit. E largojmë këtë. E trazoj orizin pak, nuk donte që nuk donte të hynte në... E heqim fare. E ulim temperaturën. Hedhim pak në qik e lëm për dekor në dekor të fare. Zier, pra. Kripën ja ke hedhur, besoj. Dhe në këtë moment e largojmë në nga zjarri dhe e vendosim kapakun për pak minuta. Po. Derisa. Interesante si kombinim. Kombinimi kungullit të verdh me radicchion. Pilaf me kungull të verdh dhe me radicchio, kemi përdorur edhe djathin gorgonzola, ku e hodhëm tendoj që nga kamera e hodhëm tek orizi pra. Tani kur e servirim, i hedhim edhe pak fare parmigjan. Okej. E kemi në frigorifer. Parmigjane. Edhe pak tjetër. Dhe është një recet ndryshe nga herët e tjera. Ndosim pak kapaku. Kungulli i dimrit është i ëmbël, radicchio vjen pak më, vjen e hidhur si shije. Këto neutralizojnë njëra tjetërën, besoj, zonja Vjolca, bashkë me limonin që do t'i hedhim, bashkë me... Ta provojmë si shije dhe të kuptojmë edhe se çfarë, me çfarë kosto kemi gatuar sot, qoftë për njërën, qoftë për tjetërën, apo jo. Pilaf me kungull, radicchio dhe gorgonzola. Po bëj një përmbledhje tani të përbërësve të këtë recete, e cila më duket mua po përfundoi shumë shpejt fare. Shpejt. 2 qep të vogla, 1 thelpi pudër, 2 lugjele gjalp, 240 gram oriz, 150 ml vere bardh, 450 ml lëng pule, pra e kemi para përgatitur për ta përdorur, 300 gram kungulli verdh i prerë në kubik, 1 lugjele vajulliri, krip, piperizi, arë muskat, pak radicchio, gjysma një radicchio të vogël, gorgonzola dhe lëkur limoni. Atëherë. Kisha marrë të gabuarin, besoj? Djathin parmigjan. Po sa shpejt e morë. Me vrap. Me i ke me vrap. Sepse duket që nga ngjyra që djathi parmigjan është pak erët, shumë i fort. A ishte kaçkaval, dhe më thonë. A ishte kaçkaval. A ishte në qese. Në frigorifer kemi djath pice. Që hynë ke kaçkaval. Gorgonzola, djath të barë. Bravo, bravo. Janë gjitha lojët. Të gjitha lojët e djathrave, për arsye se aty ku na mungon mishi, është pjesë e proteinës që ne mundohemi që mund ta zgjidhim. Është kemi ecur përpara, Shqipëria ka ecur. Dhe llojet e djathit po edhe prodhojnë shumë dhe në Shqipëri. Gatimet e nënave tona edhe pa djath kanë qenë pa. Gjen në tregje të ndryshme, prodhime bio, prodhime shqiptare, shumë cilësore dhe shumë të mira. Madje shqiptarët janë më të mira. E servirim. Pavarësisht se e gatove pak, radicchio nuk ka ndryshuar ngjyrën fare, është mirë me ngjyrën që duam. Sepse e lam, nuk e lam më tepër se ç'duhej, ja? Ja. Bukur. Pak djath sipër dhe një përgatitje e shpejtë e pilafit, shpejtë e shpejtë me kungullin e verdhë dhe me radicchio. Dhe me pak djathë të gorgonzola. Radicchio të freskët, pak fare këtu në maj. Dhe, tani, do të hedhim qik
djath, duke i rënë kështu me... Në për fetat gjatësore. Po. Që t'i lëmë dhe pako tavës, sepse duheshet pak më shumë se sa pilafit kryesisht në furnë, dhe të njemi dhe me kosto një poshtë e tavës kosto. Duham të radikjës fillimisht pilafit. Kur të nxjerrim tavën, kosto e për 4 persona ju e pa që është 690 lekë tashmë. Me të gjithë përbërësit që kishim në pjesën e parë në menun tonë. Ndërko, përgatit regjia një material, me qënë se duham t'i lëmë pak ko. Do grim pak edhe lëkur limonë. A, okej, në cipër, pa. Dhe kjo është receta e një pilafi ndryshe. Pa, është ndryshe dhe me më shumë vlera. Pa, mendoj që pa. Se sa një pilafi thjesht, apo jo, se kemi përfshirë kungullin e dimrit, radikjo... Sigurisht, po ka rast, shiko, edhe radikjon kure marim, ne vërtetimi radikjo, po jo saherë ne themi radikjo vemi blejmë pazarë, sepse është një salat që e kemi përdorur, marim një... Si lakër është ajo? Një kokë, po, radikjo, dhe kemi për 2-3 erë, për 3 erë, dakord? Kështu që nuk janë përbërës që edhe pse çmimin mund ta ketë më ndryshe se një salat e zakonshme, e justifikon. E justifikon për arsye se nuk e përdorim për një ditë, një kokë të tërë, por për 2-3 gatime. Po, është vërtet, mund ta përdorim. Ja, në rasti konkret është i sotmi, një salat. Po ta pjestosh, pastaj i bie që është njësoj si marula që blejmë ne. Po, është vërtet, po. Mjafton t'i njohim përbërës produktet që janë në tre. Pikërisht për këtë dhe ne gradualisht i sjellim her pas here në emision. Tani, pilafi ftohet pak, i lëm pak tavës kohë për t'u pjekur që ta servirim. Pak minuta bën punë. Do bëjmë dhe përmbledhjen e kësaj menuje që ta përgatisnim, ndërkohë regjia bën gati një material që flet për ushqimet për kolesterolin. Ne flasim shpesh për ushqimet cilat luftojnë kolesterolin, ke përmendur edhe ti zonja Violca. Po, legumet kryesisht janë në kryelistë. Nuk diskutohet, thjerzat, fasulet, bizelet janë shumë të mira. Dhe ka një numër të konsiderueshëm personash që vuajnë ato kolesterolin. Por jashtë mund të gjitha perimet. Dhe ka një lloj diete të caktuar strikte, sepse nga yndyrnat, nga kolesteroli, vinë dhe sëmundjet e tjera. Farat e linit janë të mrekullueshme. Unë kam nga përvoja ime që i kam përdorur farat e linit për një periudhë të gjatë, dhe nivelin e kolesterolit, sa po kishë filluar një qik, ma ka urdhër gjatë. Ti i përdori farë kudo, në kos, në... Në salat, në kos, në mëngjesin e përditëshëm, kur haja mëngjes, ose përdit, një lugë e gjysë, lugë gjelle, flasë, fara linim, unë e kam përdorur për një periudhë shumë të gjatë. Shumë mirë, ja një detaj rëndësishëm për personat që e kanë këtë problem, kolesteroli dhe ushqimet. Ndiqeni këtë material, rikthehemi shpejt. Nëse doktori ju ka thënë që keni kolesterol të lartë, mund të mos dini çfarë të bëni. Vendi i parë ku duhet të shihni në këtë situatë është pjata. Nëse jeni mësuar të hani hamburger dhe pul të pjekur, ushqimi i shëndetshëm mund t'ju duket pa shije, por pa frikë. Nuk duhet të sakrifikoni shijen për të ushqyer mirë. Ja ushqimet që ndihmojnë për të ulur sasinë e kolesterolit. Qepët. Sipas një studimi, qepa mund të parandalojë inflacionin dhe humbjen e elasticitetit të arterieve, që mund të jetë pozitive për personat me kolesterol të lartë. Hidhini në sallat, vendosini në sanduiç ose shtohini në omlet. Hudhër. Hudhra është e mrekullueshme nëse keni diabet. Sipas një studimi, hidhni thelpinë në vaj derisa të zbuten dhe lyeni ushqime të ndryshme, pra shumë shije me të. Është më e shijshme dhe më e shëndetshme se sa gjalpi. Kërpudha. Një studim i vjetër por ende i besueshëm ka gjetur që përbërësit ushqyes të kërpudhave ndihmojnë në uljen e niveleve të kolesterolit të keq dhe rritjen e niveleve të kolesterolit të mirë. Edhe pse objekti kërkimeve kanë qenë kërpudhat shiatike, shumë varietete të tjera që gjenden në dyqan mendohet që ulin kolesterolin. Avokado. Ato janë të pasura me acide yndyrore omega-3, që truri dhe zemra juaj i dashuron. Ju mund ta hani me pak limon të shtrydhur ose të bëni sallat me qep. Speca djegës. Asgjë nuk e nxit qarkullimin e shpejtë të gjakut në mënyrë më të mirë se sa speca djegës. Ju mund t'i përdorni në disa gatime, supa apo salsa. Nëse nuk ju pëlqen shija pikante, niseni me speca të zakonshëm për t'u ngjitur pastaj në shkallën e ushqimeve djegëse. Salsa shtëpie. Mos përdorni ketchup. Filloni të prisni perimet,
hidh domate, qep, udhër, selino dhe përbërës të tjerë të shëndetshëm. Kujdes me salcën e blerë që ka shumë natrium. Ju duhet keni kujdes nga sasia e natriumit që merrni nëse keni sëmundje zemre ose tension të lartë. Fruta me shije. Edhe frutat janë shumë të shëndetshme, kanë vitamina, por janë edhe të dobishme për zemrën, si frutat me shumë pektin. Mollët, qitroja, rushi, luleshtrydhet. Shtoi frutat në vakte, ose shijoj si një vakt i lehtë ndërmjetëm. Mund të përgatisni edhe një salcë mangoje në vend të majonezit. Frutat arore. Howard Medical School ka zbuluar që dieta e pasur me frutat familjes arore mund të ulë kolesterolin. Duhet keni kujdes edhe me ushqimet e dëmshme. Njëra anë është të hani ushqime që ulin kolesterolin dhe tjetrat mos hani ato që e ngrenë kolesterolin. Kështu që duhet të lini jashtë dietës ushqimet rrezikshme si mishi i kuq. Megjithatë, mund të shijoni mishra më të lehtë, gjelteti, pul dhe peshk. Duhet keni kujdes edhe sasinë e kripës. Shumë ushqime të përpunuara që tregtohen si të shëndetshme kanë shumë natrium, i cili nuk i bën mirë zemrës suaj. Mezi po presim të tregojmë se çfarë shije ka marrë pilafi, sepse ka një aromë dhe një shije shumë të këndshme. Ishte shumë e nxehtë, besoj se tani është fiks për ta provuar. Dhe e di çfarë dyshoja se thash, kjo radikë mbase e idhuron pak, po jo, fiks ishte ashtu siç e shpjeguam. Ne të gjitha janë vendin e vet. E pëlqeu shumë dhe tani si tha, si ishte? Unë tani jam bërë një ekspert e shijeve dhe mund t'i gjykoj shumë mirë për shembull se si ti kombinon përbërësit dhe është ka një shije perfekte. Ja sugjeroj të gjitha anvisave, sepse këtu përfshin edhe sallatën e alternohet ajo pjesa e kripur me se kumbullish i ëmbël, ëh, ne kemi bërë dhe ëmbëlsirë me kumbull të verdhë. Absolutisht ka fare ëmbëlsirë. Edhe mund të jenë edhe një recetë ndryshe nga recetat e para, po ka plot receta. Kumbulli është është i mrekullueshëm. Na bën shumë mirë për shëndetin. Vërtet shumë mirë. Është laksativ natyral, ëh? Të lënë një shije të veçantë. Ky lloj kumbulli gjen përdorim akoma edhe më të gjerë se kumbulli i njom. Tani të të them provoj, mund të provosh. Mund të provoj unë të kemë përqeu si, si koncept. Mund të provosh, për është puna që do akoma, që të... Kjo pjesa e granitimit, për shumë ishte e veçantë. Ne kemi granituar edhe ja, tavat të tjera. A janë ndjen aromën e trumzës? Të gjitha, në shie, në shie. Në shie dhe në aromë, ndjetë, trumzë e lëshonë, sa po, ashtë më tepër kur e pjeki më të... Qetën e dafinës drejtën e ndyrë, sa aty së bashku me hudrën, ka shia. Po në shi dalohet goxha trumza. Sepse është edhe bajamja. Në momentin që fillon e zverdhet, bajamja lëshon një aromë karakteristike, ëh? Zonja vjen shumë e shijshme, madje kjo pjesa e granitimit duhet me patjetër, ëh, me gjithë trumzën, sepse mund të përdorësh një aromë tjetër, po kjo trumza i ka dhënë duhet të është në vendin e duhur, nuk mund të veprosh. Edhe pse është djathi që shkrin, ëh? Djathi bëhet pastaj si kauçuk nëse nuk ka diçka të. Dhe ka njerëz që këtë pjesë për sipër me të granitimit e kanë shumë qejf dhe madje e marrin gjithë. Kemi edhe këtu ne. Është shumë edhe gjej tavën pak si nga sipër. Kush pra e ka bërë këtë? Me bukën e thekur pak. Po, po. Me bajamet feta që hodhëm. Po. Me pak vaj ulliri, krip piper të zi. Unë mendoj. I grim në grirëse elektrike. Shiqa luge model mua. Dhe këtë të më dhaja ti ke qefti. Super e madhe. Po shiko. Shumë shumë të shishme, sinqerisht për të dyja. Për t'ja u treguar anvisave, po e hap një çik. Shiko. Do dhe pak fare, derisa ne, nëse do të vëmë lugën, mos na rrjedhja e pjesa e bechamelit, edhe thamë që është, në më shkëputet, nuk ka ngrirë komplet. Do akoma, do dhe një çik, sepse do të 50 minuta. 50 minuta nuk kanë shkuar. Qa pilafi kanë provuar sot, se kanë provuar në njërë të loj pilafi, kombinimin me kungullin e dimrit. Tani, njemi me kostot, i pam realizimin e recetave, do të bëj dhe përmbledhje të përbërësve të mënyrës se si e përgatitën pilafin me kungull dimrit, qfar kostosh kemi në ekran, ne nxjerrim dhe ju a adresojmë anvisave për të patur një ide të përgjithshme, për shembull, kjo tava me lule lakër, me brokoli dhe me djathë, për 4 persona, që ndoshta edhe më shumë se ka. Se shkon 6.900 lek. Nuk e kam fajën. E kam fajën ata që nuk vërë një çmim tavan,
Po e gjejmë lule lakrën shumë shtrenjt. Mirë po, është brokoli dhe lule lakra në kur ne duhet ta konsumojmë lule lakrën. Jemi pikërisht në dimër dhe lule lakra dhe brokoli tani e kanë kohën. E kanë kohën dhe përderisa e kanë kohën dhe çmimin nuk e di pse e kanë. Sepse dhe shëndeti jo duhet të përballoj, duhet të përballoj stinën. Stina përballohet me çfarë ka tregu. Çfarë ka tregu? Kjo ishte kostoja për të patur një ide pra për gjithë se kishim 1 kg lule lakër dhe gjysmë kile brokoli, që të dyja janë të shtrenjta. Brokoli është akoma më i shtrenjtë, llogaritë që vetëm 1 kg brokoli është 400 lek, pra 4000 lek të vjetra. Gjysma 2000 lek. Shumë vetëm brokoli, atë aty janë dhe me lule lakra. Edhe me lule lakra. Po. E rëndësishme është që ne ta gjejmë mënyrën që ta të paktën një tuf, ndoshta një sallat, ndoshta një gatim i vogël duhet. Shikoj, aty më rri. Ne në këtë tavë është për mbi 4 persona. Dhe kjo kosto është për këtë tavë. Për këtë tavë, po. Nëse ju do të gatuani, keni dhe një pjesë bifteku ose një copë mish. Unë sot mendova që të gatuaj në mënyrë vegetariane. Edhe e ke shpesh si po, metodë, shumë i bën. Atëhere, mos bërë një tavë kajtë madhe, merëni 300 gram brokoli. Një tufë. Po, gjysmë në sasisë së qumshtit. Dhe, si ta pjestosh për gjysmë atë shifër që ishte 690 lek, i bje që bje shumë lirë, i bje ke 3500 lek. E mirë se po bëjmë shumë llogari, po atë. Jo, llogarinë bëjmë ku trungu, ka që pa llogari. Trungun e, po se ju a bëjmë. Po po e gri, edhe ato e gri. Atë trungu mund ta përdorësh edhe për një supë dhe jo, ja bën dy recetat. Edhe këtu, mirë, edhe këtu e përdorim. Tani nuk do shtrydhim ne këtu. Edhe trungun këtu hidhet së bashku. Atëherë, pilaf me kungull, me radikjo dhe me gorgonzola, për 4 persona është 380 lek. Provoheni, sepse unë me zi po presë të provoj lugët e tjera me radhë. Këto i keni për bërësit, po bëj një përmblje 2 qep të vogla, një thelpi hudhër, 2 lugë gjelle gjalp, 220 gram oriz, 150 ml vere bardh për të shuar orizin të kësa kaudiset, 450 ml lëngë pule, 300 gram kungulli verdh, një lugë gjelle vajulliri, kri, piperizi, arë moskat, gjusë më radikjo, gorgonzola, lëkur, limon. Limoni. Ka ishin përbërësit e pilafit, një grumbullim përbërësit. Limoni nuk e llogarisim, nëse vetëm lëkurën marrim. Po vetëm lëkurën dhe ajo të gjithë lëkurën. Mirë. Shumë ja, kjo ishte hapësira për ditën e sotme. Do pa kuj farë, besoj. Pa tjetër. Edhe së kur mos hash, me jafton të frasësh. Është, po, po, është e nevojshme, jo vetëm për ta konsumuar, sigurisht. Pas në këtë hapësirë televizive që ne e kemi më tepër simbolike dhe signifikative, jo vetëm jo se nuk e konsumojmë, por për të dhënë këtë mesazhin e fuqishëm të konsumimit sa më shumë ujë gjatë ditës dhe ushqime të shëndetshme. Kjo është e rëndësishme. Me pak lek ne gatuajmë shëndetshëm. Filozofi. Dhe që ne për ditë nuk dalim më shumë se ke 1000 lek të reja. Reja, për të gjithë familjen, në? Për gjithë familjen. Mund të marim dhe të profitim në restorant. Madje, pjesë mund dhe qikë për darkë. Po, vështet është. Mos harroni të klikoni në balkanue.com, keni rubrikën gatimi, mësoni sa më shumë receta aty dhe këto të dyja do të hidhen pas pak në balkanue.com, kështu që nuk keni humbur gjë nëse vazhdoni të klikoni aty për të mësuar më shumë, po aqsa edhe në YouTube na gjeni në këndin e Guzhinës, Vila 24. Me këtë emër na gjeni në YouTube. Klikoni, mësoni dhe gatuani shëndetshëm. Ne ju falenderojmë shumë që keni qëndruar gjatë kësaj hapësire gatimi. Nesër shihemi sërish me zonjën Vjollca për të mësuar receta të tjera dhe bashkë të shihemi në pjesën tjetër. Mos u largoni. Mirupafshim.